7 match. Dhe ndjekës të kanalit tim, me mu Danin, si gjithmonë, sa doj me pregadit, do kifle me qumsht, që bohen shumë të thjeshta, shumë të mira, të buta, dhe të shishme gjithmonë. Krejt që kanë duhen janë, këtu kam 200 ml qumsht, te vaket, pak më shumë se te vaket, me qenë pak edhe ma i nxet, po jo shumë shumë i nxet, 50 ml vaj, një lugë të mesme sheqer, një lugë të qajit krip, po ashtu dhe një lugë të madhë të gjelës, maja buke, apo këfasat së të bërë. Edhe mjellë, për afërsisht, vazhdoj me sheqerin, dhe vajin, ja kështu, dhe qumshtin e bakët, vazhdojmë dhe e bëjmë një mas të but, jo shumë të fort. Dhe vazhdojmë e trashim, nga ta lartë dhe e lem për një orë që të... Edhe ja, tash e lem që të pushoj për një orë, apo që të na vije i brumi, edhe mas një orë është i gatshë. Ja, tash është bo, kanë ardhë mirë, po më duke që brumi ka ardhë mirë. Edhe ne e ndajmë në kësi kulaq. Ja, kështu. Edhe i bëjmë kulaq. Kësi loj. Brumi qenë ka shumë i mirë. Ja, sa i butë. Kësi loj, mundohemi t'i bëjmë si të njejta. Mos t'i bëjmë pak të mdhaja. Ja, kështu. Kësi loj. Vazhdojmë prap. Kësi loj, unë i bëj shumë, kur është brumi but, vetëm kështu, behen shumë, shumë shpejt kulaq. Ja. Ma dënë. Me brumë ma dënë, këgja. Peshini edhe vetë shumë brumi, mirë nga dënë, shumë. Ja. Kësi loj, tash, i morim, dhe i shtrim, si loj, i bëjmë të rumë mullakët. Mundën e edhe me ishti ne i themi të hollojës. Por ja. Dhe me dorë, sepse është brumi shumë, shumë i mirë. Dhe vazhdojmë me reqelin e fikut. Ja, si pas dëshire, si lyni, sa e dëshironi. Ja, kështu. Falni. Edhe e bëjmë roli. Apo e pështjelim të imi ashtu. Ja. Tash, këtë pjesën këtu e presim. Ja, si loje. Kështu. Edhe ja. Si në ka dollë, ja. Apo mundem edhe tjetërën pjesë, kështu. Ja. Si të dëshironi. Vetëm në ka dalë shumë bukur. Ta është vazhdojmë kësi loje të gjitha. I hedhim ta është në një tëpsi.
Dhe pasi kemi përfundu, në tepsi pak e kam lyme vaj, dhe vazhdojmë i lyem me të kusht të vis. Kështu. Kësi loj. Dhe gjysën i lyme susam, siper, gjysën pas susam, si të dëshironi. Susami nuk lunë rallë shumë, që me prishia apo diqka vetë me ndreq. Ja, kështu. Po më doke që në ka ndalë të mira, valoj, të është nuk pedim. Ndiri sa të bohen, kur të bohen, të këshyrum tani. Shala kemë bo në i sen. Edhe i lyme susam siper. Ja, kështu. Si pas dëshires, edhe duke në bukë për pak. Edhe i fusim në furë për 25 minuta, 250 gradë fura duhet me qenë nxehtë. Ja, kështu. Edhe, ja, që tash i kemi përfundu. Si që po shifet. Po mdoket që nga ka ndalë të mira. Edhe i fusim në një qese, apo i mbulojme një palom diçka që të zbuten edhe me shumë. Edhe që tash po e këshyrum një, se a kem bona i sen, shumë e but. Ja. Shumë e butë, shikoj e një vetë. Ja. Kjo ishte një recet. Kiflet e buta. Faleminderit shumë që me ndiqni. Mos harroni bënë subscribe Kuzhina e Djalit. Deri në recetën e radhës, mirë mbeqeni.